Viti 1912 soli shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë, një gjë mjaft me vlerë dhe një arritje pas tentimeve shumë shekullore. Por edhe kjo kishte anën e saj të hidhur. Sa ishte vepër gjigante për shtetin shqiptar, ishte edhe e hidhur për kombin shqiptar, pasi Kosova e pjesë të tjera shqiptare mbetën jashtë kufirit të shpallur sovran. Në tentim për të përmbushur pavarësinë e Shqipërisë me të gjitha trojet e saj, dy figura të shquara shqiptare morën përsipër të lobojnë tek fuqitë më dha për konsolidimin e një shteti shqiptar. E këta dy burra ishin Ismail Bey Qemali dhe Isa Poletini. Një paraqitje e tyre që mbeti në histori është edhe vizita në Londër. Konferenca famkeqe e Londrës filloi në shtator të 1912 në Palatin St. James's në Londër. Për shkak të blokadës detare, delegacioni shqiptar i kryesuar nga Ismail Qemal Vlora arriti të takohej me qeverinë britanike vetëm në mars të 1913, siç u prit nga ministri i jashtëm britanik Sir Edward Grey, i cili kryesonte konferencën në zyrën e tij. Me 23 vjetor 1912, Mehmet Konica, ish konsul turk në Korfuz, u dërgua në Londër me dy të tjerë si përfaqësues zyrtar të qeverisë së përkohshme të Shqipërisë. Me 30 mars, Ismail Qemali me dy zyrtar të tjerë u arratis nga deti për të apeluar në Londër dhe kryeqytetet të tjera evropiane integritetin e territorit shqiptar dhe heqjen e blokadës detare. Ata nuk mund të raportonin asnjë sukses të jashtëzakonshëm. Mirë po, një antar i këtij delegacioni ishte komandanti legendar ushtarak Isa Boletini. Boletini dhe Qemali ishin figurat që u takuan me ministrin britanik për të apeluar për çështjen e trojeve shqiptare. Por paraqitja e heroit ton, Isa Boletinit, në takimin e famshëm, ka mbetur regjistruar në folklorin shqiptar si një ngjarje që tregoi karakterin e shqiptarëve të asaj kohe dhe lagoi hapur edhe vet ministrin e një prej fuqive më të mëdha botërore Britanisë. Pas i hyri në ndërtesën e Ministrisë jashtme britanike për të mbrojtur kauzën e kombit të tij, policia e sigurisë i kërkoi Boletinit të hiqte pistoletën nga brezi dhe ta dorëzonte atë në hol. Ai u pajtua pa asnjë kundërshtim. Pas intervistës, ministri i jashtëm Sir Edward Grey e shoqëroi Boletinin në hol, ku ai e vendosi përsëri pistoletën në brez. Ministri në një tentim ta provokonte Boletinin, tha duke buzqeshur: "General, gazetat mund të shkruajnë nesër se Isa Boletini, të cilin as generali i madh Osman Mahmud Shefqet Pasha nuk mundi ta çarmatoste, sa po u çarmatos në Londër." Boletini u përgjigj me një buzqeshje të lehtë: "Jo, jo, as në Londër." Dhe ai hoqin nga brezi një pistolet të dytë. Natyrisht, Boletini ishte i bindur në Ballkanin e Trazuar se sekreti i mbjetesës ishte pistoleta dhe jo diplomacia. Isa Boletini padyshim ishte njëri nga antarët më të dalluar të delegacionit shqiptar në Londër. I pashëm, me pistolet në brez, veshje kombëtare, xhamadan e plisë të bardhë në kokë. Shtypi londinez i kohës, Isan e kishte cilësuar si Robin Hoodin shqiptar, duke i kushtuar mjaft komente.
Madje edhe vet Lordi Grey e kishte pritur në një takim të veçantë. Duke dashur që disi ta disponoi, Lordi Grey i kishte thënë se do të ndërhynte personalisht që vendlindja e tij, Politini e Mitrovica, të përfshiheshin brenda kufive të Shqipërisë. Politini, si zakonisht, serioz dhe me pamje të rënd, ministrit i kishte deklaruar se këtu kishte ardhur për të gjithë Shqipërinë e jo për qytetin e vet. Përveç hotelit York, gjatë qëndrimit në Londër, Isa Boletini një kohë kishte banuar edhe në rrugën Bruton Street, afër Bond Street, si duket në shtëpinë e diplomatit dhe oficerit britanik Aubrey Herbert, që ishte i lidhur ngushtë me çështjen e pavarësisë së Shqipërisë, ku ishte takuar e konsultuar me të dhe me shkrimtarën e antropologën britanike që konsiderohet heroin e shqiptarëve Edith Durham e shumë miq të tjerë anglez të shqiptarëve të asaj kohe. Kjo ndërtesë tani është shëndëruar në galeri pikturash. Isa Boletini shquhej për veshjen e tij gjithmonë me kapelen e bardhë tradicionale shqiptare dhe veshjen kombëtare. Ai konsiderohej si një nga patriotët dhe heronjët më të mëdhenj të Shqipërisë. Idetë e tij ndikuan tek Mithat Frashëri dhe nacionalistët e shquar shqiptarë.